që kur kam filluar jetën time politike, por ju garantoj që kur kam prekur rrogën e parë në borderot e shtetit, dhe gjerdit e sotme, gjerdit e djeshme, nuk ka njeri në Shqipëri apo në botë që mund të thotë se unë jam apo kam qeni implikuar në një aferë të çfarëdoshme korruptive. Pra ndaj dhe unë kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, si që është Franca, që të ngrej ndaj Zotit Blinken një padi direkte për gjykatën korreksionale të Parisit për shpifje publike.